Ushtrimi 2. Gjeni sipas për kufizimit sinusin e këndit minus 225 grad. Kur themi të gjejmë sipas për kufizimit, me për kufizim ne kemi dhënë sinusin e këndit alfa të barabart me abscisën e pikës M në rrethin trigonometrik. Pra në qofse ndërtojmë rrethin trigonometrik, pra rrethin me qendër në pikën 0,0 dhe me rreze 1,1, po supozojmë se kjo është pika M, koordinatët e pikës M i shënuam x i mës, y i mës. Dhe sinusi këndit alfa, tham që formohet nga OM-ja dhe nga rrezja OA, është sa ordinata e pikës M, pra është y mës. Dërsa kosinusi këndit alfa ishte abscisa e pikës M. Ndërtojmë këndin minus 225 grad. Me qënë se kjo është kënd negativ, do të thotë që ne do nisemi nga pika A dhe do rotulojmi në drejtimin e rotulimit të akrepave të orës dhe do formojmë këndin me mas 225 grad. Shenja minus ka të bëj vetëm me drejtimin e rotulimit. Atër nisemi nga pika A, deri këtu kemi formuar këndin minus 90 grad, pasaj kemi këndin minus 180 grad dhe këtu në mes është këndin minus 225 grad. Pra, këndi nga këtu deri këtu është këndi i kërkuar. Dhe çfarë bëjmë? Përshënojmë me M këtë pikën këtu dhe gjejmë koordinatët e kësaj pike. Sinusi i këndit minus 225 grad është pikërisht ordinata e pikës M. Abscisa e pikës M, që është e barabartë me këtë segmentin ON, do të jetë çfarë? Do të jetë kosinusi i këtij këndi. Mirë po, për këndin 225 grad, nga këtu deri këtu, kjo ishte minus 180. Deri tek minus 225, kemi bërë 25 grad. Por nga në këndin 90 grad, po të eqen 25 dhe 25 kanë mbetur. Kështu që kjo më janë në fakt është përgjysmore e këndit 90 grad, që do të thotë kjo këndi këtu është 25 grad edhe kjo këndi tjetër 25 grad. Mirë po, në tre këndëshin këndrejt, o më në, me qënë se njëri kënd është 25 grad dhe këndi tjetër i ngusht do të jetë gjithashtu i barabart me 25 grad. Pra këtë tre këndësh i është një tre këndësh këndrejt dhe dy brinjëshëm. Pra në qofë se sinusin e këti këndin e shënoj me x dhe kosinusi është me x. Mirë po, në tre këndëshin këndrejt ka vetë teorema e Pitagorës, ku hipotenuza e këtij trekëndshi është e barabartë me 1,1 sepse është rreze e rrethit trigonometrik. Atëherë ne do shkruajmë x në katror plus x në katror nga teorema e Pitagorës është e barabartë me 1 në katror ose 2x në katror bares me 1. X në katror është i barabartë me 1 të dytën dhe x do jetë plus minus rrënja e 1 të dytës. Me qënë se sinusi është pozitiv, sepse ordinata e pikave të kuadrantit të dytë është pozitive, ne do marim vetëm rënje pozitive. Pra x i është rënje katrore e 1 të dytës, që ndryshe shkruhet rënje dyshit për mbi 2. Atëherë themi pra që sinusi këndit minus 225 grad është rënje katrore e dyshit për mbi 2. Ndryshe, si mund të njësojmë sinusin e këndit minus 225 grad, duke e shprehur atë si shumë apo diferencë të këndeve të njohur. Për shembull, sinusi i këndit minus 225 grad mund të shkruhet si sinusi i këndit minus 180 grad minus 25 grad bares. Në qofë se faktorizojmë një minus 1 këtu brenda këndit, do kishe minus 1 që shumëzon 180 grad plus 25 grad. Funksioni sinus është funksion çift. Pse? Sepse sinusi i minus x-it është i barabart me sinusin e këndit x, pra ja ku po e shohim. Edhe këtu, sinusi alfës është i barabart me sinusin e këndit, më falni, funksion e sinus është funksion tek. Ky është këndi alfa, ky është këndi minus alfa. Dhe sinusi këndit alfa është sa i kundërt i sinusit të këndit minus alfa. Pra, ordinata është negative në rastin e këndit minus alfa. Kështu që kjo do jetë i barabart me çfarë? Me minus sinusin e këndit 180 grad plus 25 grad.
Të minusin mund të këshën djerë dhe që në fillim të, të formules. Pra. Nga formulat e reduktimit, sinusi këndit 180 gradë plus alfa është minus kosinusi alfas. Pra do ishte minus kosinusi këndit 25 gradë. Që i bie minus me minus bëhet plus dhe është kosinusi këndit 25 gradë dhe ne dim që kosinusi këndit 25 gradë është rënjë e dyshit për mbi 2. Pra në të dy mënyrat rezultati sigurisht do të jetë i njëjtë, por ne mund të përdorim atë metodë që mbajmë mend më thjesht.